Kur hynë në Big Bite, gjithçka është para syve tuaj. Shpejtësia dhe cilësi janë rregullat e shërbimit tonë. Tek ne, si në shtëpinë tënde. Me të njëjtën shije dhe pasionin e përhershëm. Big Bite, kënaqësia e ushqimit tuaj. Shërbim taksi dhe katering, Tiranë. Telefon 222 00 000 068 20 56 600. Durrës 068 39 11 111.